Dhe presim qëndrim në fakt nga juve, nga majoranca. Jeni ju për zgjedhjen e presidentit të Republikës si pas frymës së kushtetutës? Jeni ju realisht për një proces i cili të mos shëndrohet në një lojt vogël politike brënda parlamentit, po realisht në sytë e publiku të tregoj që po, mësë fundi, keni dëshiren, nëse keni, dhe tani se keni demonstruar, për t'i dhënë shqiptarëve qytetarin tyre të parë, qëndrimi ju në shky. Po, ju e keni bërë qartë qëndrimin tuaj në fakt. Ky është një proces si cili kërkon gjithë përfshirje, për efekt një rezultat i cili është gjithë pranuar sa më shumë, por në përhir të kësaj, askush nuk mund të bllokojë një proces parlamentar, duhet konsideruar që ne kemi dy procese, një është procesi parlamentar, zyrtar, dhe një është procesi i diskutimeve politike. Dhe si opozit, por dhe si pozit, besoj që nuk duhet të humbasim kohë, por kriteret i përcaktojmë rreth figurës që propozojmë për qenë presidenti i Republikës, që të jetë një autoritet moral, të qëndrojë mbi palët, të jetë përfaqësuesi unitetit të popullit, dhe të kuptoj mirë të nderuar kolegë deputet se nuk pajtoj me faktin që ka 5 raunde dhe këto i jep të drejtën e majorancës që zgjedh presidentin. Procesi duhet i shërbej qëllimit, vetëm presidenti i Republikës me tagrat që ka, ashtu si që keni reduktuar, do të bëj një rol relativisht kufizuar. Nërkohë që procesi ynë, këtu procesi në parlament do të ndihmoj ose do të përkeqësoj situatën e krizës politike, institucionale që po kalon ky vend.